Shiko, superficiale do të thënë sipërfaqësore. Mirë, po ta themi në shqip sipërfaqësore duket si gënjeshtër, kështu që ne e përdorim superficiale. Se u duka keq sipërfaqësore, sipërfaqësore, thuaj shqip tamam di. Do e fillojmë lente lente, i ni do i bim fort. Po pse lente lente është shqip? Shqip se që gjuha? Është lente lente është italisht. Po ja shqip e ka burimin. Çe? Interesant, nuk e mendoja që ti si ushtarak me profesion të kishe njohuri kaq të thella edhe për linguistikë. Çare? Qa ka kjo që? Prapë me gjuhë të huaj e babë se më çmene, më çmene, më hape kokën ime. Qa kjo li, linguini, qa kjo, makarona? Jo, më... ke drejt, na falni miq. Të lutem do t'i presim to. Do t'i presim. Arten. Qi prap, prap me gjuhë të huaj ky. Po kjo Arten, qa do me thane, bab? Qa, qa do me thane kjo? Pse s'flet shqipe, bab? Shqipe, bab! Po jo, më Arten është emri. Arten. A, po mirë, na falje. Na falje, çuna. Na falje, va, po ti kështu thuje, bab, që i ke kameramanët e huje, pra ne flet gjysa gjysa, gjys shqip, gjys ashtu, pallasoj.